Nga dita e sotme në portin e Durrësit pritet fluksi i parë i emigrantëve që kthehen drejt vendeve ku jetojnë dhe punojnë. Tashmë pasi kaluan festat e fundvitit pranë familjarëve të tyre, emigrantët nisin sot udhën e kthimit sipas datave të planifikuara që më parë. Ashtu si dhe në ardhje, pritet që edhe në kthim fluksi i emigrantëve që do të kalojë përmes portit të Durrësit të jetë mjaft i lartë. Për gjatë ditëve të festave të fundvitit, vetëm nëpërmjet portit të Durrësit mbritën mbi 70.000 emigrantë dhe rreth 5.000 autovetura. Prej ditës së sotme tashmë i gjithë ky fluks ndryshon ka, tashmë drejt vendeve ku jetojnë dhe punojnë. Ashtu si dhe në mbritje, ku konstatua një shërbim i shpejtë dhe mjaft korrekt edhe në imbarkimin e pasagjerëve dhe mjeteve, pritet një menaxhim i drejtë i fluksit. Kjo nisur dhe nga masat e marra nga autoriteti portual dhe policia kufitare.